Horoskopi ditor, e diel, 21 korik 2019. Dashi, më të privilegjuarit e kësaj dite do të jenë beqarët. Ata do të kenë takime me shumicë dhe do të përjetojnë mjaft kënaqësi. Edhe sikur të mos krijojnë lidhje afatgjata, ja vlen të tentojnë. Për sa i përket jetës sentimentale të çifteve, ajo do të jetë e qetë dhe pa asnjë problem. Mos ndërmerrni rreziqe në planin financiar sot, por mundohuni të bëni një riorganizim të ardhurave që keni. Demi. Më në fund, ambienti në çift do të fillojë të stabilizohet dhe ju do të ndiheni më mirë. Partneri do e pranojë se ju është larguar pak, por që dashuria nuk ju ka ndryshuar as pak. Beqarët jo vetëm që do të kenë takime, por lidhjet që do të mund të krijojnë do të përfundojnë edhe në martesë. Përfitoni. Në planin financiar do të jeni të detyruar të ulni shpenzimet nëse nuk doni të tronditni buxhetin. Binjakët. Yjet do të mund të sjellin një ftohje të marrëdhënies me partnerin gjatë kësaj dite. Mundohuni të flisni hapur me partnerin dhe të sqaroni gjithçka sa më shpejt. Nga ana tjetër, planetët do t'ju sjellin fat beqarve. Më në fund, edhe ju nuk do të keni për çfarë të ankoheni në planin sentimental. Situata financiare kërkon më shumë vëmendje. Përballuni me problemet dhe mos i anashkaloni ato. Gaforia. Hëna do të nxis më tepër instiktin tuaj të pronësisë. Do të kërkoni të drejtat që ju takojnë në lidhjen që keni krijuar dhe do ja bëni të qartë partnerit se nuk do të toleroni më skena të tepruara xhelozie. Beqarët nuk do të mendojnë fare të fillojnë një histori dashurie. Duke qenë se ashtu si janë, ndihen më së miri. Shmangni shpenzimet e pamenduara nëse nuk doni që financat të destabilizohen. Luani. Jeta në çift nuk do të ketë as problemin më të vogël gjatë kësaj dite. Hëna do të jetë e favorshme dhe do t'ju bëjë më realist në këtë plan. Beqarët do të jenë sharmant, por kur t'i jepet mundësia për takime do të jenë pak në ankth. Çlirohuni sa më shpejt nga emocionet nëse doni vërtet të krijoni një lidhje. Në planin financiar nuk do të keni probleme dhe situata do të jetë e stabilizuar. Virgjëresha. Mos u grindni kot për gjëra të parancishme në jetën tuaj në çift, sepse do të humbisni kohën e cila është e vyer. Mundohuni të përfitoni nga klima e ngrohtë dhe të argëtoheni. Beqarët do të kenë mundësi të mira për të krijuar një lidhje, por nuk duhet t'ua tregojnë të gjithëve atë çka po bëjnë. Fshehtësia do të jetë më mirë për momentin. Ka mundësi që të ardhurat të përmirësohen ndjeshëm. Peshorja. Nëse jeni tashmë në një lidhje, duhet të arroni me patjetër problemet që keni patur dhe vetëm të mendoni për të ardhmen. Beqarët duhet të tregojnë të matur për sa i përket çështjeve të zemrës. Mos u gënjeni nga fjalët e bukura që dikush mund t'u thotë, sepse jo të gjithë thonë të vërtetën. Merruni pak më shumë me financat. Nëse tregojeni të kujdesshëm, mund të bëni edhe investime. Akrepi. Në vend që të filloni aventura të reja, ndërkohë që jeni në një lidhje, duhet t'i përkushtoheni të rësisht partnerit. Mos e humbisni atë sepse është i veçantë dhe ju do me gjithë shpirt. Beqarët do joshin pambarim. Mundësit do të jenë të mira, kështu që mos e humbisni asnjërin prej tyre. Financat nuk do dini t'i menaxhoni dhe ka rrezik të humbisni shuma të mëdha. Këshillohuni patjetër me ekspertët. Shigjetari. Dielli do t'ju ndihmoj të kaloni sa më bukur me ato që keni në krah. Por duhet të bëni kujdes nga yjet, të cilët mund të sjellin debate të kota. Mos lejoni që momentet e të tjerëve të ndikojnë tek ju. Beqarët do të fillojnë një romans të bukur. Gjithçka do të jetë si një film. Financat do të fillojnë të stabilizohen pak nga pak. Do të gjeni mënyrën se si të ndreqni edhe gabimet. Britsjapi. Nën influencën e yjeve, klima në çift do të bëhet edhe më harmonike. Dialogu do të rivendoset sërish pas kaq kohësh dhe do të diskutoni dhe për tema delikate. Beqarët ka shumë mundësi ta nisin një histori të këndshme dashurie, e cila me shumë gjasa do të vazhdoj gjatë. Influenca e planetëve nuk do të prek as pak financat. Ato do të jenë përgjithsisht të mbrojtura dhe nuk do të keni probleme me to. Ujori. Të gjitha dyshimet apo pengjet që keni patur në jetën e çift
duhet t'ia thoni atij që keni në krah. Vetëm në këtë mënyrë do të ndiheni më të qetë. Ka mundësi që fal kësaj të afroheni edhe më tepër me partnerin. Beqarët që kanë ndëruar prej shumë kohësh dashurinë e madhe, mund të përgatiten, po afron dita e tyre. Edhe pse do të jetë ditë me fat për financat, nuk duhet të hidheni me sy mbyllur në detin e shpenzimeve. Duhet të tregojeni gjithmonë vigjilent. Peshqit. Ambienti çifteve do të jetë i favorshëm për t'u dashuruar qetësisht. Do të tregojeni diplomatik dhe do t'i kërkoni diçka partnerit dhe ai nuk do të mund t'ju refuzojë. Beqarët do të ndihen shumë nga yjet, të cilët do t'ju sjellin takime impresionuese. Mos e humbisni mundësinë për t'i njohur mirë personat që do t'i njihni. Në planin financiar pritet të ketë një përmirësim të ndjeshëm të të ardhurave. Më në fund.